Fiona, të përshëndes, çfarë ke mundur të mësosh lidhur me diskutimet në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste? Po, të përshëndes, Kassandra, grupi i parlamentar i Partisë Socialiste, ashtu si çdo të hënë, është mbledhur edhe ditën e sotme për të diskutuar rreth zhvillimeve të fundit, por kryesisht për agjendën e punimeve në parlament. Burime brenda socialiste thonë se ka qenë një mbledhje rutinë, një mbledhje në cilën është diskutuar për ecurinë e punimeve në parlament, për miratimin e projektligjeve dhe ligjeve që pritet të kalojë në seancën plenare të së entes dhe në seancat plenare të javës së ardhshme. Megjithatë, sipas burimeve socialiste nuk ka patur asnjë diskutim ditën e sotme nga kampi roz për aksionin e opozitës, për protestën e ditës së sotme, por edhe për aksionet e mëparshme të kampit blu, ku kujtojmë edhe që janë marrë masa ndaj 24 deputetëve opozitar dhe ata janë të përjashtuar nga punimet në parlament, shumica prej tyre me 40 ditë, por është edhe Gazmen Bardhi, Bledion Albati dhe Flamur Noka, të cilët nuk do të jenë pjesë e parlamentit për 60 ditë. Megjithatë, kjo duket që nuk ka qenë në fokus të diskutimeve për socialistët ditën e sotme, por në këtë mbledhje është folur vetëm për agjendën e punimeve në parlament. Megjithatë, duket se tani më çdo gjë është gati për protestën e cila do të mbahet pas ditën e sotme dhe një protestë për të cilën është marr rreth 4 orë leje në institucionet përkase dhe po ashtu kryeministria nga i cili do të jetë vendi që do të nisë edhe protesta, është blinduar me dyer metalike. Megjithatë, do të mbetet të shihet se si do të paraqitet edhe aksioni i opozitës ditën e sotme, por nuk ka qenë në fokus të diskutimeve socialiste këtë të hënë. Fiona, të falenderoj për gjitha informacionet.